Dragi učenici, dobrodošli vo e-učilnica. Јас сум Бурбуќа Адију, предавам македонски јазик за учениците од другите заедници во основно училиште Истикбал Тетово. Занеста Дашур, мирсевини на e-klasan. Unë jam arsimtarja Burbuqa Aliu, ligjeroj gjuhë maqedone për bashkësitë tjera në shkollën fillore Istikbal Tetovo. Što ke učime danes? Çfarë do të mësojmë sot? Danes nije ke učime za načini. Ne sot do të mësojmë për mënyra. Celi na časot, qëllimet e orës. Da znaje za pojim, definicija za glagolski načini. Të njoh termin, definicionin dhe për mënyrat e foljeve. Da umeje da dava primeri za iskazen i možen način. Të di të jep shembuj për mënyrën dëftore dhe kushtore. Da znaje kako se izrazува со која частичка и со која глаголска форма. Të di se si të shprehet me cilën partikul ose pjesës dhe cilën form të foljes. Da go prepoznava zapovedniot način kako prosta načinska glagolska forma i pravilno da go upotrebува. Ta njoh mënyrën urdhërore si një formë e thjesht foljore dhe ta përdor në mënyrë të drejtë. Во македонскиот стандартен јазик разликуваме три начина. Исказен начин, заповеден начин и можен начин. Në gjuhën standarte maqedonaсе dallojmë tre mënyra. Mënyrën dëftore, urdhërore dhe atë kushtore. So iskazniот naчин se predava glagolsko dejstvo во вид на констатација или тврдење, односно iskazуваме за некое дејство. Примери: Никола чита книга, Марија ги обра јаболката. Mënyra dëftore e paraqet kuptimin e shprehur prej foljes si diçka të vërtet ose reale. Shembuj: Nikola lexon libër dhe Maria I mblodhi mollët. Razmisli I zaključi, mendo dhe konkludo. Прочитай ги речениците од кои ќе можеш лесно да согледаш што може да се искаже со заповедниот начин. Ледзони фјалит nga të cilat do të mundeni më lehtë që të shihni se çka mund të shprehet me mënyrën urdhërore. Tek fotografia e parë kemi luaj me kujdes. Tek fotografia e dytë, fëmijë, ju lutem shkruani bukur. Заповедниот начин служи за изразување заповед, наредба, барање и слично. Заповедниот начин има посебни форми само за второто лице во еднина и во множина, бидејќи второто лице е соговорникот со кого зборуваме и на кого што можеме нешто да му наредиме. Примери: јади, јадете, читај, читајте, спи, спијте. Foljet në mënyrën urdhërore shprehin një dëshirë në formë urdhri, kërkese, këshille, porosie, lutjeje e kështu me radhë. Mënyra urdhërore ka trajta të veçanta të vetës së dytë, njëjës dhe shumës, sepse veta e dytë është bashkëbiseduese me të cilën flasim ne dhe mund ta urdhërojmë. Shembuj: ha, hani, lexo, lexoni, fli, fleni. Формите на заповедниот начин во македонскиот стандарден јазик се образуваат на следниве два начина. Трајтат е mënyrës urdhërore në gjuhën standarte maqedonaсе formohen në dy mënyra, со наставката j за еднина и jte за množina. Кај глаголите од А група и кај оние глаголи од Е група и И група, чиј што општ дел завршува со самогласка, сака, сакај, сакајте, пи, пие, пи, пијте, број, број, бројте. Како што се гледа од примериве, овие наставки се додаваат на основниот вокал кај глаголите од А група, односно на општиот дел
кај глаголите од е група и и група. Me mbaresat j për njëjsin dhe jte për shumësin, te foljet e A grupit si dhe te foljet e E grupit dhe I grupit, të cilat mbarojnë me zanore. Saka, sakaj, sakajte. Pije, pi, pite. Broj, broj, brojte. Si të shihet nga këta shembuj, baresat i marrin foljet e A grupit, përkatësisht foljet e A grupit si dhe në trajtat e E grupit dhe I grupit. So nastavkite I za ednina i te za množina, kај глаголите од E група и I група, на кои основниот дел им завршува на согласка. Примери: дојде, дојди, дојдете. Јаде, јади, јадете. Фати, фати, фатете. Me mbaresat I për njëjësin dhe te për shumësin, te foljet e E grupit dhe I grupit, të cilat dalin me bashkëtingëllore, si për shembull kemi dojde, dojdi, dojdete, jade, jadi, jadete, fati, fatete. Во следниве илустрации имаме заповеди. Тек илустримет e radhës kemi disa urdhëra. Kaj prvata slika imame, tek fotografia e parë kemi mësuesen dhe nxënësin. Ti da uqish poveqe, ti të mësosh më shumë. Vije da pete poglasno, ju të këndoni me zë më të lartë. Fërlija topkata, hudhe topin. Pijte çaj, pini çaj. Direktna zapoved ima za vtoro lice ednina i množina. Urdhër i drejt për drejt është për veten e dytë, njëjës dhe shumës. Za drugite lica ima indirektna zapoved so neka i da. Për vetat tjera kemi urdhër indirekt me le të dhe të. Tuka imame shematski pregled za da vi bide pojasno. Këtu kam paraqitur për ju një pasqyrë skematike që ta keni më të qartë. Ednina i množina so glagolite gledam i molçam. Njëjës dhe shumës me foljet shikoj dhe hesht. Prvo lice nema, vtoro lice gledaj, shiko. Treto lice neka gleda, da gledat. Le të shikoj, të shikojnë. Množina shumës. Da gledame, gledajte. Të shohim, shihni. Neka gledat, le të shikojnë. Da gledat, të shohin. Prvo lice nemame. Vtoro lice molçi, hesht. Neka molçi, da molçi. Le të hesht, të hesht. Množinska forma shumës, forma shumës, da molçime, molçete. Të heshtim, heshtni. Neka molçat, le të heshtin. Da molçat, të heshtin. Direktna zapoved, urdhër, komand e drejt për drejt. Primeri, spi koga ti velam, fli kur të them. Spite vednash i ne zboruvajte. Flini me njëherë dhe mos flisni. Indirektna zapoved, urdhër indirekt ose jo i drejt për drejt. Kaži mu da gleda vo mene. Thuaj që të më shoh mua. Neka dojde vamu, le të vi këndej. Odrečni formi se obrazuvat so ne pred glagolot i nemoj, nemojte plus da. Во следниве примери имаме не читај, немој да ме досадуваш, немојте да викате. Format mohuese të mënyrës urdhërore shprehen me mohim, parafoljes dhe me mos. Për shembull, mos më, mos të. Mos lexo, mos më bezdis dhe mos bërtisni. Možen način, mënyra kushtore. Formite za možen način во македонскиот стандарден јазик се добиваат со частичката би плюс глаголската л форма од глаголот што се менува. Јас би јадел, ти би јадел,
той би ядел. Та би ядела, тоа би ядело. Ние би яделе, вие би яделе, тие би jadelе. Trajtat e mënyrës kushtore në gjuhën standarde maqedonase formohet me pjesën bi plus glagolska l forma me foljen l të foljes e cila ndryshon jas bi jadel, ti bi jadel, toj bi jadel, ta bi jadela, toa bi jadelo, nije bi jadele, vije bi jadele, tije bi jadele. Соможниот начин се изразува предполагано дејство, можно дејство или посакувано дејство. Me mënyrën kushtore shprehet veprim i supozuar, veprim i mundshëm ose veprim i dëshiruar. Možniот начин се образува со частичката би и глаголската л форма од глаголот свршен и несвршен. Mënyra kushtore shprehet me partikul ose pjesës bi dhe formën e foljes l të foljeve të kryera si dhe të pakryera. Treba da znaеш, duhet të dish, od shemata voçi kako se obrazува ovoj način i razgledaj gi formite po lica, ednina i množina. Nga grafiku ose skema, vështro se si shprehet kjo mënyrë dhe shih format në përveta, njëjës dhe shumës. Ednina, njëjës kemi jas, ti, toj, bi odel, ta, bi odela, toa, bi odelo. Množina, shumës, nije, vije, tije, bi odele. Za site tri lica, ednina i množina ima po една forma. Për të tre vetat njëjës dhe shumës ka nga një forma. Primeri za možen način. Shembuj për mënyrën kushtore. Bi kupil nov velosiped. Do të blija një biçikletë të re. Nije bi otišle na ekskurzia ako vremeto e ubavo. Do të shkonim në ekskurzion po që se moti do të jetë i mirë. Koga bi učel, bi znajel po dobro. Po të mësoja, do të dija më mira. Bi doshla, koga bi dobile pokana. Do të vija, po të kisha marr ftesë. Bi sakala sladolet od vanila. Do të doja një akullore vanileje. Zadaća detyrë. Тука за вас има една задача што секој од вас треба да пишува самостојно. Като прву кам përgatitur детюр, ku secili prej jush duhet që të shkruaj dhe të punoj individualisht. Prepiši gi vo tetratka glagolite koji se upotrebeni vo zapoveden način. Përshkruaj në fletore foljet që janë përdorur në mënyrën urdhërore. Koga vlegov, ja vidov baba mi. Se izraduvav i rekov, babo, daj mi da jadam. Baba me pogledna i ništo ne mi reče. Babo, ti ne slušaš, daj mi da jadam, umiram od glad. Тогаш баба ми ме погледна и со лутина рече, се вели прво добар ден. Потоа се мијат рацете, па се замолува убаво, бабо, те молам, дај ми да јадам. Тука треба вие да размислувате и да ги пишувате речениците што се во заповеден начин. Këtu ju duhet të ndaleni, të mendoni dhe që t'i gjeni fjalit, t'i shkruani ata të cilat janë në mënyrën urdhërore. Vi blagodaram za vaše to vнимание. Ju faleminderit